Operacioni fiet prej mëngjesit të kësaj të hënë ka nisur edhe në Tiranë. Efektivet e të 6 komisariateve të kryeqytetit kanë zbarkuar në terren dhe kanë çmontuar të gjitha kamrat e sigurisë të vendosura në ambientet publike në kundërshtim me ligjin. Ndërhyrja ka nisur fillimisht në zonat ku dyshohet se strehohen dhe kanë aktivitetin e tyre persona që janë kontingjent kriminal. Por puna ka vijuar edhe në lagjet periferike të Tiranës, ku pjesa më e madhe kamerave janë vendosur nga qytetarët e thjeshtë për shkak të frikës nga grabitjet. Deri më tani janë të paktën 100 kamera të vendosura në rrugët e kryeqytetit, ku peshën më të madhe kanë mbajtur komisariatet numër 1, 3 dhe 4. Burimet policore shprehen se shumë prej kamerave i përkasin qytetarëve të thjeshtë, por ka edhe ato që i përkasin personave të lidhur me botën e krimit, të dënuar më herët edhe për vrasje apo për drog. Ky operacion pritet të vijojë edhe gjatë ditëve të tjera të ardhshme, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet e tjera të vendit.